19 maj vitit të kaluar, ishte dita kur Sali Berisha, ish president dhe ish kryeministri i Shqipërisë, mori goditjen më të fundit të karrierës së tij politike. Sekretari amerikan i shtetit, Anthony Blinken, njoftoi shpalljen e tij non grata nga Departamenti i Shtetit me 4 rreshta në Twitter. Veprat e korrupsionit të ish presidentit të Shqipërisë Sali Berisha minojnë demokracinë në Shqipëri. Unë shpall publikisht Sali Berishën dhe antarët e familjes së tij, si të papërshtatshëm për të hyrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne vazhdojmë të jemi kundër korrupsionit së bashku me partnerët tanë në Shqipëri. Një ditë më pas, pamundur ta fshehtë tronditjen, Sali Berisha doli në konferencë për mediat, duke mohuar çdo pretendim të Departamentit Amerikan të Shtetit e duke paralajmëruar padipër Blinken. Kam udhëzuar avokatin tim në një vend neutral dhe të respektuar, siç është Franca, që të ngrej ndaj Zotit Blinken një padi direkte. Më 9 shtator, Sali Berisha mori goditjen e dytë më të madhe, pikërisht nga ai të cilit i kishte besuar drejtimin e Partisë Demokratike, që pas dorëheqjes në vitin 2013, me njëherë pas i kishte humbur zgjedhjet për ballet i Ramës. Për të shmangur çdo keqkuptim dhe për të konkretizuar këtë qëndrim të vetë Zotit Berisha, kam vendosur që deri në përfundimin e shqyrtimit të kërkesës ligjore për transparencë dhe zbardhjes së plot të kësaj çështje në rrugë gjyqësore, Zoti Berisha nuk do të jetë antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Pikërisht në këtë moment, nis betejë e madhe mes Berishës dhe Bashës. Pas vitesh të tëra në hije, Berisha riaktivizohet me formimin e Komisionit të Rithemelimit të Partisë Demokratike e me një sak foltoresh, ku lajtmotivi ishte një, përpjekja për të mbushur mendjen shqiptarve, se non grata ishte e pamerituar. Po kam patur botën kundër dhe kem fituar. Partia Demokratike e Bashës dhe Rithemelimi i Berishës mbajtën dy kuvende të ndara të partisë, duke miratuar ndryshime në statute e duke mos njohur njëri tjetrin, betejë që vijon ende sot në gjykata. Lufta politike vijoi me përpjekjet për të marrë Selin Blu me një protestë të dhunshme më 8 janar. Situata u qetësua në dukje, kur gjyqtari Paveting Agron Zhukri regjistroi në gjykatë statutin e Partisë Demokratike. Berisha nuk vonoi që të zaptonte Selin. Mes manipulimesh, Rithemelimi mbajti zgjedhjet për kryetarët e degëve dhe një tjetër kuvend më 30 prill, ku vendos data për zgjedhjen e kreut të demokratëve. Kanë mbetur vetëm 3 ditë deri në këtë vendimmarrje, ku Sali Berisha ka përball kandidatin Ibsen Elezi, i cili nuk arrin të mbledh njerëz as për deklarata e takime të thjeshta. Me marrjen zyrtarisht të Partisë Demokratike, Sali Berisha po synon të pastrojë figurën e tij, edhe pse më 15 tetor 2021, ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim e bëri të qartë, non grata nuk hiqet.